Fshati Qegran, si lokalitet më i madh në territorin e komunës së Gostivarit, posedon edhe ndërmarrjen e vet publike. Ndërmarrja publike i gjen akove të fundit të zhballafaquar me probleme të ndryshme në rrjetin e ujësisë, duke u nisur nga gjendja krijuar. Ndërmarrja publike i gjen me kapacitetet që posedon nuk ka mundur të sanon defektet e paraqitura pa ndihmën financiare të komunës së Gostivarit dhe pa mbështetjen teknike të ndërmarrjes publike komunale të Gostivarit. Për këtë qëllim, ndërmarrja publike komunale sanoi problemet duke menjanuar defektin në gypin primar të ujësisë Fi 300, defektin te pompa e dytë në fshatin Qegran në gypin Fi 200 që dërgon ujin për pije në rezervuar dhe montimin e valvulave në lokacione të ndryshme të fshatit Qegran si nevoje patjetërsueshme për manovrim gjatë paraqitjeve të defekteve në rrjetin ujësisë të furnizimit me ujë. Të gjitha këto punë të realizuara janë investimi komunës së Gostivarit nëpërmjet ndërmarrjes publike komunale. Vlera investimeve të kryera dhe menjanimin e defekteve në rrjetin e ujësisë të fshatit Qegran ka arritur në 600.000 dinar, mjetet këto të ndara nga buxheti i komunës së Gostivarit.